pas figurat nën kontroll. Kur e shohim, për shembull tek Vetëvendosja, zotri Kurti i ka të gjitha figurat e veta nën kontroll. Ndërsa, në qoftë se po flasim për LDK-n, zotri Abdixhiku nuk i ka figurat nën kontroll. Qoftë se shkojmë tek një mundësi për koalicion, s'pari duhet që vullneti të ekzistoj tek pala e kundërt, do të thonë tek Vetëvendosja, sepse vullneti tek LDK-ja është po. Na e thamë edhe mbram që LDK-ja është vetofru për një koalicion. Mirë po, unë në bazë të rrethanave që jem tu i pa tash, pak para certifikimit të rezultateve, mendoj që pajtuar me zotri Ramën që Vetëvendosja do të krijoj vetë qeverinë pas konstituimit të kuvendit, edhe pastaj do të fillon negociatat me partitë politike me të gjitha, besoj që do t'i thras të gjitha rend, sikur herën e kalume, edhe në të ardhmen mendoj që këtë herë, jo si herave tjera, do të ketë mundësi për me u zgjidh dikush një figurë, do me thonë, e cila mundet me i përbashku të gjithë për me i marrë votat me shku si për president dhe me ecë tutje, sepse të gjitha partit, për të gjitha, mendoj që është me rrezik në qoftë se shkohet në një parë zgjedhje tjera. Por ti ke thënë që shpëtimin LDK duhet ta gjejë tek Albin Kurti në një bashkëpunim të mundshëm.